e njëjta gjë, më falni, më falni. Që e njëjta gjë është e ndryshme. Jo, është e njëjta gjë. Gjithon shaka, shaka. Mungon presidenti në atë listë. Sigurt jetë e vërtetë. Më mirë mos ta bëjmë. Mungon presidenti në atë listë. Dhe shtesat nuk pasifikat. Ashtu mendoj që ka pikpamja e interesit publik, se këtë çështja e dorëheqjes ministrave kësaj nuk besoj që ndryshon gjë të madhe, dhe as nuk besoj që i ka vlerë dhe shumë publikut, se sa PD-s në fitoret e veta që këtu i numërum që të gjithë. Ka pikpamja e interesit publik, këtu fitoria më e madhe, dhe ma e që i vlenë realisht vendit, është problematizimi çështjes drogës, në datë parë, drogës dhe parave drogës. Drogës, kriminalizimit dhe dekriminalizimit. Po flasë për aktivitetin. Ministrit e legitimoj, se po mos e shkarku ministrit, vazhdon dhe tahirin dhe tyrë, dhe thoshen... Jo, në shkarkatën e gjafës, i cilin fakt... Po, i zuri vëndin tahirit. Jo, dakor, po këto ishim më tepër si pasoja, dhe shkojmë paralel me këtë. Ajo që avuri vullin kësaj... është? Ai që avuri vullin është fakti që ndërkombëtarët arritën ta marrin, domethënë morën jashtëzakonisht seriozisht çështjen e drogës dhe parave të drogës. Nga ana tjetër pastaj, kjo është nga pikpamja e interesit publik. Nga ana tjetër gjithashtu edhe sensibilizimi për zgjedhje. Patjetër, dhe se sa po e thoja. Ndërkombëtarizimi i vëmendja, tërheqja e vëmendjes, se tha edhe preçi më parë. Tërheqja e vëmendjes për çështjen e zgjedhjeve, duke ditë që në Shqipëri zgjedhjet nuk është se janë më të mirat, le të themi, në Europë. Edhe kjo është diçka pozitive, sepse në Europë s'kan qenë kur zgjedhje më të qesha, Shqipëria s'ka bërë ndonjë vend tjetër në Europë. Po e thua me ironi, pra as Ballkani. I Ballkani, jo, Kosova. Si, Kosova ka pranuar se Maqedonia ka pas problem, por çfarë cika? Jo me zgjedhjet, me probleme pas zgjedhore, por rezultatet se kanë kontestuar për të zë kur, 195. Pas pensione kanë pas gjëra, por mos dalim nga tema. Shqipëria nuk ka, domethënë, zgjedhjet në Shqipëri mund të përmirësohen, pavarësisht vit pas viti në një farë mënyrë kanë arritë disa një minimum standardi. Problemi kryesor për shkakun tash nuk është çështja e vjedhjes, siç vjedhësh më parë me remushkutia, por tani është problemi kryesor i shitjes dhe blerjes së votave. Dhe këtë shitjen edhe blerjen e votave nuk e zgjidh, me thënë vërtetën, asnjëri nga gjitha këto pikat që janë këtu, aq më pak presidenti i Republikës. Dhe pretendimi që do pranojmë gjithë tash se na ushtua një plus, cilin asnjëri nuk e di se çfarë është, është në fakt pretendim duhet ta pranojë, duhet ta pranojë opozita. Jemi në këtë moment që shkullaku thot opozita ka kërkuar një qeveri paramën dhe duhet të qëndrojë asaj për të prishur këtë sistem. Përveç asaj çështje thyrjes xhamave jam komplet dakord me shkullakun, duhet jo duhet ta kishte pranuar, por duhet kishte arritur në këtë lloj pike. Jo, thash xhamat me vetingun, e lidhëm. Në vetingun duhet ta kishte votuar patjetër për të treguar vullnetin e mirë shqiptarëve. Po, ja e ta mbaroj si ne ta mbaroj. Një pjesë vetëm. Mande, ke kjo pjesa e xhamave. Ne kemi treguar që nuk thujem vetëm një xham. Ne nuk thujem vetëm një xham. Nervozizmi ynë është si kjo loja e dominove. Në qoftë se rrëzojmë njërin, nuk e dim se ku shkojmë deri në fund. Se është një çik si e tepër e përsëritur e kësaj xhamave të thyer. Tani, në pikën ku është pak më shumë se mendim. Në pikën ku është Lulzim Basha, po, mendoj që në qoftë se e pranon paketën, i ka detyrim Shqipërisë, i ka detyrim Shqipërisë një shpjegim shumë të fortë për këtë dhe vështirësisht të besueshëm. Shumë e vështirë të shpjegoj tash, sepse nuk i pranoj gjithë ato gjëra më përpara, dhe vjen edhe i bllokon tani mbasi u kriju gjithë kjo atmosferë. Për te kësaj, ka një element... Shpjegimi është sensibilizimi dhe i Amerikanë, po, u arritë sensibilizimu arritë që më parë. Janë garanci më e madhe se sa Europianët Amerikanë. U arritë a isë, po që që... Po? Që të shqitë, gjyrat nuk bëhen për Amerikanët edhe për Hanin edhe për dikë tjetër. Gjyrat bëhen për Shqiptarët në ratë parë. Shqiptarë, po kush më në dëronë? Dhe këtu jam dakord edhe me Partinë Demokratike, se në fundi gjyrat duhet bëhen për interesin publik. Nuk është që thjesht se erdhi një Amerikanë dhe një Europianë dhe bëri presion këtu. Duhet pa çështja e interesit publik. Në qoftë se vjen një amerikan dhe ti detyrohesh ta bësh diçka, jo për shkak të interesit të vendit, po sepse ta imponoi një amerikan, kjo do thotë që ti je përfaqësuesi i amerikanit, po jo përfaqësuesi i popullit shqiptar. Pavarësisht gjithë dashamirësisë dhe lidhjes që kemi ne me Amerikën. Ajo që është problematike në gjithë historinë, pasaj që shikojon, është kjo. Në rastin konkret është krijuar tashmë një lloj precedenti, i cili vështirë se mund ta harrojnë pajimi tu tash më vonë. Ata që do të jenë në pozitë në ardhme, një lloj precedenti që ti merr, bllokon qendrën e Tiranës, praktikisht bulevardin, futesh brenda, shpall bojkotin ndaj zgjedhjeve, edhe tani do presësh, do vinë gjithë do të parashtrojnë paketat njëra mas tjetrës. Po sa vërtet që e bëri për të sensibilizuar për dy gjëra që i quhen pozitive. Nisë, po flas për efektet pozitive dhe negative, sepse asgjë s'është bartezi. Ka gjërat e mira, ka gjërat e këqija të vetë. Ato gjërat e mira i ka, pa tjetër. Por në gjithë botën asimja të dëgjojnë kur bërtet me zëtë lartë, se kur e fëtua me zëtë ullet dhe në kujdes, jo gjithë botën.